Një çadër dhe dy shezlon në plazhin e madh të Durrësit mund ta gjesh nga 1000 deri në 1500 lek për këtë sezon turistik. Via Bregdetare nga Ura e Dajlani deri në afërsitë të Plepave është një nga zonat më të frekuentuara për plazhe. Kryesisht shqiptarët e ardhur nga Kosova dhe ata nga Maqedonia ndër vite kanë qenë besnik të kësaj vie bregdetare. Për shkak të çmimeve favorite që zona ofron krahasuar me pjesë të tjera të Durrësit, pushuesit e kanë frekuentuar ndër vite edhe për fundjava, përveç se për disa ditë pushimi. Por, ajo që bie në sy gjatë këti sezoni është se pushuesit e ardhur nga Kosova këtë vit janë më të pakët. Interesi të Adrianet Televizion në lidhje me çmimet që ofrohen këtë sezon në plazh, pushuesit u shprehen se e kanë më të vështirë për të përballuar qoftë edhe disa ditë pushimi. Sipas tyre, çmimet e shërbimeve, por edhe ato në dyqane janë të larta dhe po i përballojnë me vështirësi. Pensionistët çmimet e kripura janë. S'i dalin. Ta për shezlanë 15 lekë shezlan, ne 100 lekë marrim gjithsej, s'i dalin. Nuk kemi mundsi, ne marrim edhe kafen e marrim me vete. Po bim këtu, po marrim në shtëpi e bim këtu. Nuk kemi mundsi. Ste pron po. Me 200 lekë në pension nuk dit asë një, jo i dashet, ja, nuk përbalojen. Qëmime djetë ju janë lartë, po i lojtë janë. Djetë të vijë bregëtare, qëmime më lartë asë në Tiran janë, po popullat ka më shumë. Nga ana tjetër, edhe rojet bregdetare mungojnë në të shumtën e kohës, çfarë bën që prindrit të shprehen se duhet të bëjnë vetë rojen për fëmijët në çdo moment. S'kemi pas roje bregdetare, bëhemi vetë roje për fëmijët. Në mes të krizës ekonomike që ka përfshirë shoqërinë, në të rësi familjet me të ardhurat ulta e kanë thuajse të pamundur që të përballojnë pushimet, qoftë edhe të kufizuara për pak ditë.